Surja Es-Safat, Mekase, 182 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Betohem në ata engjëj që janë të radhitur, dhe në ata që pengojnë të keqen, dhe në ata që e lexojnë Kur'anin, se në të vërtet, Zoti juaj është një. Zoti qijeve dhe i tokës dhe çfarë gjendet mes tyre, dhe Zot i lindjeve të diellit. Ne e kemi stolisur qiellin e kësaj bote me shkëlqimin e yjeve, mbrojtje nga djajt kryeneç. Kështu që ata nuk e përgjojnë dot grupin më të lartë, engjëjt lartë në qiej, dhe qëllohen me meteor nga të gjitha anët. Pastaj, ashtu të përzën do të kenë vuajtje të përhershme në jetën tjetër. Djajt nuk përgjojnë dot, veç ati që grabit diçka e që e ndjek një yll verbues. Pyeti, o Muhammed, ata Mekas mos besimtar, a është më i vështirë krijimi i tyre, apo i të gjitha gjërave të tjera që i kemi krijuar? Ata i kemi krijuar nga balta ngjitëse. Ti çuditesh pse ata s'të besojnë, ndërsa ata të përqeshin pse çuditesh. E kur u drejtohen këshilla, ata nuk u avën veshin. Kur shohin një mrekulli, ata e nxisin njëri tjetrin për t'u tallur dhe thonë: "Kjo s'është gjë tjetër veçse një magji e kulluar." Ata thonë: "Vallë, kur të vdesim dhe të bëhemi eshtra e pluhur, a thua një mend do të ringjallemi? Edhe para ardhësit tanë të lashtë?" Thua ju: "Po, dhe do të jeni të poshtëruar." Ai, zëri i briri të ringjalljes, do të jetë një zëj vetëm, dhe të gjithë mohuesit e ringjallur do të shohin se çdo të bëhet me ta, dhe do të thonë: "Mjerë për ne, kjo është dita e gjykimit." Po, kjo është dita e gjykimit, të cilën ju e keni përgënjeshtruar. Engjëve do t'u thuhet: "Mblidhini njerëzit e këqij, shokët e tyre djaj dhe idhujt që i kanë adhuruar krahas Allahut, e tregojuni atyre rrugën e zjarrit flakërues." Ndalini ata se do të pyeten: "Çkeni që nuk e ndihmoni njëri tjetrin?" Por, atë ditë, ata do të jenë plotësisht të dorëzuar, e do t'i afrohen njëri tjetrit duke u grindur. Pasuesit do t'u thonë prijësve: "Ju na vinit nga ana e djathtë." Ata do të përgjigjen: "Jo, ju vetë nuk ishit besimtar. Ne nuk ishim kurfar pushteti mbi ju, por ju ishit populli pabindur. E kështu u përmbush fjala e Zotit kundër nesh. Ne të gjithë do ta shijojmë me siguri dënimin. Ne ju mashtruam juve, por edhe vet ishim të mashtruar." Atë ditë, të gjithë ata do të jenë së bashku në dënim. Ne kështu veprojmë me keqbërësit, sepse kur u thuhej atyre: "Nuk ka zot tjetër të vërtet veç Allahut," ata tregoheshin me ndjemëdhenjë dhe thoshin: "Vallë, a ti braktisim hynit tona për shkak të një poeti të marrë?" Nuk është ashtu si që thonë ata, por ai, Muhamedi a.s., ka sjell të vërtetën dhe ka pohuar atë që thonin të dërguarit e më parshëm. Sigurisht, ju do të aprovoni dënimin e dhëmshëm dhe do të shpërbleheni vetëm si pas asaj që keni bërë. Kurse robërit e sinqert të Allahut do të kenë mirësi të caktuara dhe fruta të ndryshme, e do të jenë të respektuar në kopshtet e lumturis, në koltuqe për balë njëri tjetrit. Aty do të shërbehet një gotë e mbushur nga një burim i rrjedhshëm me pije të bardhë e të shijshme
pra ta që do ta pin. Prej saj, as nuk do të trullosen dhe as nuk do të dehen. Pran tyre do t'jenë gra me shikim të ullur e sy të bukur, si kur të ishin vez të ruajtura mirë. Ata do t'i qasen njeri tjetrit e do të bisedojnë, dhe njeri prej tyre do t'u thotë: unë kam pasur një shok i cili më thoshte: vallë, edhe ti je nga ata që besojnë se kur të vdesim e të bëhemi eshtra e pluhur, do t'japim llogari vërtet? A doni ta shikoni atë që më qortonte për shkak të besimit tim? Dhe ai do të shikoj poshtë dhe do ta shoh atë në mes të zjarrit flagërues e do t'i thotë: për Allahun, për pak më shkatarove edhe mua. Po të mos ishte dhuntia e Zotit tim, edhe unë do t'i isha në zjarr bashkë me ty. Banorët e xhenetit do të thonë: a nuk do të vdesim më përveç vdekjes së parë, dhe as nuk do të dënohemi? Vërtet, kjo është fitorja më e madhe. Për diçka të tillë, le të përpiqen punëtorët. A është më e mirë kjo gjendje apo pema e zekumit? Ne e kemi bërë atë si mundim për keqbërësit. Një mend, kjo pemë del nga fundi i zjarrit flagërues dhe frutet e saj janë si kokat e djajve. Me të vërtetë, ata do ta hanë këtë frut dhe me të do ta mbushin barkun. Pastaj ata do të kenë një përzierje me ujë të nxehtë për të pirë. E pas kësaj, me siguri, kthimi i tyre do të jetë në zjarrin flakërues. Ata i gjetën etërit e tyre në humbje dhe kështu vazhduan pas gjurmëve të tyre. Por, edhe para tyre, humbën rrugën shumica e popujve të lashtë. Në të vërtet, ne u dërguam atyre para lajmërues. E tani, shiko se cili që fundi i atyre që u para lajmëruan, përveç robërve të sinqertë Allahut. Kur Nuhu na thirri në ndihmë, ne ju përgjigjëm bukur. E shpëtuam atë dhe familjen e tij prej katastrofës së madhe. I lam në jetë vetëm pasardhësit e tij dhe e lam atë kujtim te brezat e tjerë. Paqja qoftë me Nuhun ndërmjet gjithë krijesave. Ne kështu i shpërblejmë punë drejtët. Ai është vërtet nga robërit tan besimtar. Pastaj i fundosëm të tjerët. Pa dyshim që një nga ithtarët e besimit të tij, Nuhut, ishte Ibrahimi. Ai i erdhi Zotit të vet me zemër të pastër, kur i tha babait dhe popullit të vet: çfar adhuroni ju? Vallë, a dëshironi hyjni të rreme në vend të Allahut? Çfar mendoni ju për Zotin e gjithësisë? Pastaj u hodhi një shikim yjeve e tha: unë jam i sëmur. Ata u larguan prej tij duke e lënë pas. Pastaj ai u përvodh te hyjnit e tyre dhe u tha: a nuk po hani? Çkeni? Përse nuk flisni? I u afrua atyre kalimthi, duke i goditur me dorën e djathtë. Mbasi u kthyen dhe pan idhuj të thyer, njerëzit nxituan nga ai. Ai u tha: vall, ju adhuroni ato që i keni gdhendur vetë, ndërkohë që Allahu është ai që ju ka krijuar juve dhe gjithçka që bëni. Ata than: përgatitni për të një furrë dhe hidheni në zjarrin flakërues. Dhe deshën t'i ngrinin një kurth, por ne i bëm ata më të poshtruarit. Ai tha: unë po shkoj te Zoti im, ai do të më udhëzoj. O Zoti im, dhurom një fëmijë prej të mirëve. Dhe ne i dham lajmin e gëzuar për një djalë të mbar.
Kur fëmia u rrit aq sa ta ndihmonte në punë, Ibrahimi i tha: O djali im, kam parë ëndër se duhet të të flijoj. Çfarë mendon ti? I biri i tha: O ati im, vepro ashtu siç je urdhëruar. Dasht Allahu, unë do t'jem i durueshëm. Pasi ju nënshtruan që të dy urdhërit, Ibrahimi e vuri Ismailin me ballë për tokë. Ne e thirrëm: O Ibrahim, ti e përmbushe ëndrën. Vërtet, ne kështu i shpërblejmë punë mirët. Kjo, me të vërtet, ka qenë një sprovë e qartë. Dhe ne e zëvendësuam atë Ismailin me një kurban të madhë dhe i lam ati Ibrahimit kujtim të mirë në brezat e më vonshëm. Paqja qoftë mbi Ibrahimin. Ja kështu ne i shpërblejmë punë mirët. Ai ka qenë vërtet një nga robërit tan besimtar. Ne i dham ati lajmin e mirë për lindjen e Ishakut profet prej njerëzve të mirë. Dhe ne e bekuam atë dhe Ishakun, por midis pasardhësve të tyre, përveç punë mirëve, ka edhe ta tillë që e kanë ngarkuar dukshëm veten me gjunahe. Ne i dham dhuntin ton Musajt dhe Harunit, dhe i shpëtuam ata të dy dhe popullin e tyre nga mjerimi i madh. Ne i ndihmuam dhe ata nga dhnyen. Ne u dham atyre librin e qartë, i udhëzuam në rrugën e drejtë dhe u lam kujtim të mirë për ta brezave të mëvonshëm. Paqja qoftë mbi Musain dhe Harunin. Ja kështu ne i shpërblejmë punë mirët. E pa dyshim, ata të dy janë nga robërit tanë besimtar. Edhe Iliasi ka qenë vërtet një prej të dërguarve. Ai i tha popullit të vet: A nuk po i friksoheni Allahut? Vallë, a i luteni ju Balit ndërsa braktisni krijuesin më të mirë, Allahun, Zotin tuaj dhe Zotin e të parëve tuaj të lashtë? Ata i quajtën atë gënjeshtar dhe për këtë shkak do të çohen në dënimin e zjarrit, përveç robërve të sinqertë të Allahut. Dhe ne i lam ati kujtim të mirë te brezat e mëvonshëm. Paqja qoftë mbi Iliasin. Ja kështu ne i shpërblejmë punë mirët. Ai ka qenë vërtet një nga robërit tan besimtar. Sigurisht edhe Luti ka qenë njëri prej të dërguarve. Ne e shpëtuam atë dhe tër familjen e tij, përveç plakës që mbeti prapa me të dënuarit. Pastaj i zhdukëm të tjerët. Ju që kaloni pranë rënojave të tyre në mëngjez dhe natën, a nuk po e mblidhni mendjen? Junusi ka qenë gjithashtu njëri nga të dërguarit. A i nxitoi drejt një anije të mbushur plot e për plot dhe hodhi short me detarët se kush duhej të hidhej dhe humbi. Pastaj, atë e gëlltiti një balen se a i kishte bërë diçka të gabuar dhe po të mos ishte nga ata që i luten Allahut, me siguri do të mbetej në barkun e saj deri në ditën e ringjalljes. Por, ne e hodhëm atë në një breg të shkret, duke qenë i sëmur, dhe bëm që si për ti të mbinte një bim kungulli për t'i bërë hije. Pastaj e dërguam atë te 100.000 e më tepër njerëz dhe ata i besuan. Prandaj u dham jetë këndshme për një kohë. Pyeti ata: O Muhammed, vall, për Zotin tënd janë vajzat, ndërsa për vete kanë djemt. Apo ne i krijuam engjëjt si femra e ata ishin dëshmitar? Sigurisht që ata shpifin kur thonë: Allahu ka lindur fëmijë. Ata në të vërtet janë gënjeshtar. Vallë, ai ka parapëlqyer vajzat ndaj djemve? Çfarë keni që gjykoni kështu? A nuk po mendoni?
apo keni ndonjë provë të qartë për ato që thoni? Cilni librin tuaj, nëse thoni të vërtetën. I dhujtarët kanë trilluar farefisni ndërmjet Zotit dhe gjindeve, kurse gjindet e din se ata do të sillen të gjithë para ti. Lavdi Allahut, qoft i pastër nga ajo që ata ja veshin ati. Por robërit e sinqert të Allahut nuk adhurojnë askën tjetër përveç ti. Me të vërtet, as ju, as idhuj tuaj, nuk mund të mashtroni askënd kundër ati, përveç atyre që do të digje në zjarrin flakërues. Çdo njëri prej nesh e ka vendin e caktuar në qiell ku adhuron Allahun. Ne jemi ata që qëndrojmë në radhë dhe ne jemi ata që e lavdërojmë atë. Edhe pse ata i dhujtarët Mekas thoshin, sikur të kishim një libër nga popujt e mëparshëm, ne me siguri do të ishim robër të sinqertë të Allahut. Ata e mohuan Kur'anin, por së shpejti do ta marrin vesh. Shumë kohë më parë, ne u premtuam robërve tanë të dërguar se ata do të ndihmohen prej nesh dhe se ushtrit tona do të jenë me siguri fitimtare. Andaj, largohu prej tyre për një far kohe. Vështroj ata kur t'u zbrez dënimi, se edhe ata do t'a shohin si janë pasojat e mosbesimit të tyre. Val, a mos po kërkojnë ata shpejtimin e dënimit ton? Kur t'u bjerë në mesin e tyre, mëngjesi i atyre që janë paralajmëruar, do të jetë shumë i shëmtuar. Andaj, largohu prej tyre për një far kohe. Vështroj ata, se edhe ata do t'a shohin. I lartësuar qoftë Zoti yt, Zoti i madhështis e i lavdis mbi çfarë i veshin ata. Paqja qoftë mbi të dërguarit, dhe të gjitha lavdet e falenderimet qofshin për Allahun, Zotin e botëve.